Vrasja e bushme e 63 vjeçares Fatime Suli e ndodhur në 20 janar të këtij viti në fshatin Kozare në Kuçov, prej disa ditësh ka mbritur për gjykim në gjykatën e shkallës së parë Berat, pas përfundimit të hetimeve të prokurorisë. Por familja e së ndjerës nuk është dakord me përfundimin e hetimeve pasi pretendojnë se autori Feta Mara nuk e ka kryer i vetëm krimin, por ka pasur edhe një bashkëpunëtor. Avokati i familjarëve të viktimës Fatime Suli, Rami Zoboni, deklaron se në seancën paraprake që do të zhvillohet pas disa ditësh, ata do të kërkojnë që çështja të rikthehet përsëri në prokurorinë e rrethit Berat për hetime të mëtejshme, pasi familjarët kërkojnë marrjen si të akuzuar për bashkëpunim në vrasje edhe të një shtetasi tjetër. Pas ngjarjes, pasi u kalon duke tre herë në ditë aty para shtëpisë duke u bërë karshillak, që çfarë më bët mua? Më bët gjë, unë ja bëra të keqen dhe ju s'më bët dot asnjë. Sipas përfaqësuesit ligjor të familjes, nëse gjykata e Beratit nuk do ta pranojë kërkesën për rikthimin e çështjes në prokurori për hetime të mëtejshme, ata do të kërkojnë thirrjen në gjyq si dëshmitar të Izetit, por edhe të një shtetasi të tretë me emrin Luli, që familjarët e cilësojnë si dëshmitar okular në ngjarjen e rënd. Bile përmendën një emër tjetër, një Luli, por nuk e di kush është ky Luli. Bile në seancë paraprake unë do ta kërkoj që kjo mos dërgohet për gjykim, po të rikthehet për hetime të tjera, të thirret edhe ky person, nëse Fatime Suli, 64 vjeç, u gjetë vdekur e hedhur në një kanal pranë një plantacioni me sera, e zhveshur nga mesi e poshtë dhe mbuluar me gjethe në janar të këtij viti.